rishikojmë edhe njëherë pozicionimin ton karshi shumë veprave edhe shumë punëve të cilat ndoshta i kemi vepru apo i kemi marrë me nguti e të cilat shpesh herë nuk janë kanë të marrë ashtu që duhet dhe na kanë shkaktu pastaj të lashe edhe probleme të vazhdueshme gjatë rrugtimit ton. E padyshim se njën nga pjesë shumë të rëndësishme të këtij riedukimi, nëse mujna me emërtu ashtu, edhe pse kjo është një term bajegi i guximshëm, me e pranu se cili prej neve këtë riedukim. Fillimisht duhet me pranu dhe duhet me ditë që e kemi pas një edukim, mirë po në rastet të caktume nuk ka qenë i ndërtuar ashtu që duhet, e pastaj kemi pa pasojat mëdha. Ai i cili i rishikon punët e tij, ai ka fitu shumë. Ka fitu shumë për shkak se edhe në raport me Allahun subhanahu wa taala vlerësohet edhe shpërblehet, po edhe në raport me vetë përmirësimin e tij, do të thotë në aspektin e jetës së kësaj bote, do të sheh se ka pas shumë hapësirë dhe ka shumë hapësirë ku ka njëri mundësi me bë qasje të caktume më të mirë se sa ajo që ka shku. E na kemi zgjedhur vëllezër për rrugtimin ton për tek morali i lartë, përmirësimi i moralit. E kemi zgjedhur të jetë nxitësi ose mekanizmi kryesor që na shtyn për me u rieduku edhe një herë ose me u eduku ashtu që duhet, është se morali ka një pozitë jashtëzakonisht të rëndësishme te Allahu subhanahu wa taala. Pra kur kemi fol për moralin, kemi thonë se nuk jemi të fol për diçka nafile, pra për diçka që s'kena çka me fol tjetër, po flasim për moralin. Do thotë këtë punë tjera e kemi kryer, tash hajde që kena ka mbeti. Jo, përkundrazi, kur flasim për moralin, jemi të fol për një shtyllë të jashtëzakonisht të rëndësishme, mbi të cilën pastaj ndërtohen shumë punë edhe shumë vepra tona. Kjo është pika e parë. Dhe e dyta, domthonë kur flasim për moralin, flasim për një ibadet madhor, flasim për një adhurim të madh, përmes të cilit besimtari ngritet lart te Allahu subhanahu wa taala. E dyta dhe e treta të vëllezër, kur flasim për moralin, flasim për një garancë të ruajtjes së punëve tona, nga se kemi përmend se shpesh herë dhe shumë herë njerëzit do të mbetin duarthat me punët e tyne ose punët e tyne do të asgjësohen në ditën e gjykimit për shkak të moralit keq. Andaj është jashtëzakonisht e rëndësishme që edhe një herë me ju rikthy këtyne temave. Dhe vëllezër nderuam, na kemi përmend disa herë dhe kemi thënë disa herë se problemi kryesor, po mendoj ndoshta po flas për xhallar tjerë, po flas për mua, zakonisht është për zgjedhja e temave. Cilat janë temat e nevojshme, cilat janë temat të cilat kanë nevojë për trajtim. Dhe kur i qesëm para vetes shumë prej temave, është interesant se na del, ose tash po plas vete, del shpesh herë një paradoks i madh. Shumë prej temave tham, jo vetë që to e kena fol, apo tham këto dyqysh me fol edhe një herë, xhamati thonë, jo pse kena një këtë punë. Ama kur të zbresëm në rrafsh në teren, e shumë se ajo ka nevojë të madhe për trajtim. Për shembull, është krejt na dim ose është fol me 10 herë, mos them ndoshta me 100 herë si temë komplet e herë si pjesa të caktuar, për shembull puna e namazit. Po a kem hala të lashe me namaz? Hala kem të lashe. Që i bjen vëllezër nderuam, nuk ka temë që me thonë që temë kemi trajtu shumë. Edhe tash më ai hoxha na ke lodh me ta se s'kem nevojë për ta. Jo vallahi. Andaj duhet të jemi të sinqert kur ndëgjojmë. Dhe duhet të jemi të sinqert kur marrim prej dijes.
nga se vëllezër nderuam, nëse dojmë me ditë pozitën tonë te Allahu subhanahu wa taala, le të shohim me çka na ka angazhu, me çka na ka angazhu Zoti. Andaj shaj e dashnisë së Allahut për neve është kur Allahu subhanahu wa taala na ul në vendet ku Zoti i dën robët e tij. Shaj e dashnisë së Allahut subhanahu wa taala për neve është kur Allahu na mundson me mësu për ta. Shaj e dashnisë së Allahut për neve është kur Allahu na mundson me mësu për pejgamberin e tij, me mësu për fenë e tij, me u eduku, me mësu. Shaj e dashnisë së Allahut subhanahu wa taala është kur Allahu na largon prej vendeve ku ai nuk dën me pa robët e tij. Andaj na shpresojmë dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që edhe këto tema të cilat jemi duke i marr, të jenë shaj e dashnisë së Allahut për neve, e Allahu po na kthen tek ato që janë parimore dhe tek ato që janë tepër të rëndësishme për neve. Kemi folë në takimin e fundit e kemi bën një hymje për moralin e të folurit. Andaj kemi thënë se të folurit është pjesë e rëndësishme e jetës së besimtarit, përmes së cilës besimtari ka mundësi me fitu shumë dhe përmes së cilës besimtari nëkohësisht Zoti na ka mundësi edhe me hub shumë. Kemi folë domethënë se gjuha është mjet përmes së cilës besimtari adhuron Allahun subhanahu wa taala. I kemi përmend hadithe të shumta dhe e kemi përmend se ku e kanë ngrit pazarin sahabët bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam te çështja e të folurit. Andaj kemi treguar se sa është e rëndësishme që besimtari të pajiset edhe të ketë moral, domethënë të moral të folurit, moral të mirë. Ajo ka qenë si hymje përgjithshme e sot do të flasim në vëllezër për diçka pak më praktike. Edhe më praktike. Ajo është qysh me përdor të folurit ton për me mrin xhenet. Xheneti është synimi jon, apo? Dhe një prej pjesëve të rëndësishme të jetës tonë, përmes cilës kemi me dhënë llogari dhe përgjegjësi, edhe e zhvillojmë jetën tonë është folurit. Po, këtë komunikimin që e bëjmë, këtë punën që e bëjmë, këtë jetën që e zhvillojmë, pjesa më e rëndësishme e kësaj është gjuha. Përmes gjuhës flasim, përmes gjuhës lëm takime, përmes gjuhës merrem vesh, përmes gjuhës këtë i kryjm përmes tyne. Andaj, a nuk është e rëndësishme vëllazërin nderuam me e këshyr edhe një herë, me e pa edhe një herë, çka me i bën çdo goje, përmes të cilës na më arrit Allahu subhanahu wa taala ose më arrit që me fitu shumë. Nga se kemi përmend në fillim të këtij cikli të ligjëratave, kemi thonë paramendoni, o vëllezër nderuam, gjuha është e lehtë për të lëviz, shumë lehtë të lëviz ato. Shumë kallaj flet njëri, s'ka nevojë ndaj farë mu qua me shku dikon ose me bën, nuk ka nevojë për përgatitje, as nuk ka nevojë për ndaj farë obligimi shtesë. Ulesh edhe flet. Kaq, ndon. Andaj shumë e rëndësi qysh me përdorë, qysh me shfrytzu për me mri mirë. Për shembull, me ta dhoni një letër. Edhe me të dho 5 minuta ku, me thonë, merre që to dhe shkruaj. Me thonë shkruaj qysh kishe me e përdor gjuhën për me mri në xhenet. Qa kishe me shkruan ta? Sa prej punëve na dalin ose kemi mundësi me i përmend përmes të cilave besimtari e përdor si ndihmë të madhe për me mri në xhenet, për me mri të Allah subhanahu wa taala. Unë e bën një ndamje kësaj vllazërin nderuam. Mendoj që secili prej neve kur si të përmend gjuhën, mendja i shkon çysh me mri, me fitu sevap është dhikri, përmendja e Zotit, apo? Do të kjo është e njoftne. Sa dhikri ka mundësi më përdor edhe me fitu njëre shpërblime të mëdha. Mirë po, a jetohet veç me dhikr? A jetohet veç me dhikr? Po s'jetohet Allah. Se ka ba Allah kësisoj. Me thonë aje pëpëtën, ha shko me ma kryqit punë të me thonë subhanallah. E me thonë, hajde se kena me shku pëpëtën filan veni, pëpëtën me thonë Allahu akbar. A kryet kështu punë? S'kryen. Si ka ba Allah kësisoj. Ti mund është me thonë, po, unë jam të bo mirë. A je të bo mirë? A je të bo dhikr? Pëpëtën, o vlezët, isha ndëherë me një farveni, ish varrim. Edhe to varros një njeri, ish kalablak i madh, erdhë një xhamatli me një mjet, me një kamion.
edhe qeli xhamin, edhe prej larg. Oh, selam aleikum. U trishtova se shkallablak, njerëzit kishin mërzi, edhe po ja baj kështu, ka dalë, pret një herë, aleikum selam, po pret një herë disa se shrani aty, po mendoj pa një kamion nuk e nike veten. Edhe nuk e dike zhurmën sa ka dalë jashtë. Edhe u kryne se msheli xhami e pash se është pak i revoltuar dhe heci kur po marrë një mesazh. Tha prej kur, tha o ba, tha selami ndalum. Qëre tash ku e qetë? Apo? Tha prej kur u ba selami ndalum. Tha shkor së kanë selami ndalum. Askor nuk ka më ba, apo ten. Si, apo ten. Amo a ka momente caktuar ku besimtari hesht, nalet, flet. Qa po do me thonë me këto? Po do me thonë vllazërin nderuar se njerit i nevojitet shpesh herë me ditë edhe kur me folë edhe kur me hesht. Andaj dhikri është tepër e rëndësishëm. Përmes tij e do ta kem temë të veçantë po javën e ardhshme inshallah. Do punën e dhikrit. Amo e kumdo domethënë besimtari më rrin në xhenet përmes dhikrit, domethënë gjuha e tij me kon e lagur me dhikr, kjo është temë e veçantë. Edhe besimtari arrin në xhenet, nëse din me shfrytzu gjuhën e tij edhe gjatë komunikimit edhe të folurit me njerëz. Neve që kjo po na vjen shumë, se të kjo kemi nevojë të madhe. Qysh me përdor gjuhën tash për me arrit, domethënë me fitu shpërblime, me fitu sevap, me mërit e xheneti Allahu subhanahu wa taala, do të përmendim disa pika mendoj shumë të rëndësishme, e që los Allahu subhanahu wa taala pastaj të na bën pjesë e moralit ton, pjesë e edukatës ton, pjesë e sjelljes ton, përmes së cilës kemi me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Puna e parë vllazni. Para se me fillu, do të me ditë një gjë. Zemra është burimi. Normalisht i kombinu me mendjen. Po tani varësisht cila e mund, se ato janë shpesh herë janë konflikt. Zemra edhe mendja shpesh herë janë në konflikt. Zemra të thot me bë diçka, mendja thot mos e s'ban. Se mendja ka arsye. Zemra ka më shumë nxitje. Andaj varësisht cila arrin me fitu. Në momente të caktuara duhet me dhon përparësi zemrës, në momente të caktuara duhet me dhon përparësi mendjes. Po mendoj mendja duhet me mbizotru. E ajo që është e përbashkët në krejt këtu është se gjuha e nxjerr ato që ka njeri brenda. Po mendoj brendsinë e tina. Apo? Domethënë në brendsinë e tina. Po mendoj të folurit e tij, komunikimi i tij, do të shohim pak më poshtë, apo kupton se cilat janë ato pika të rëndësishme të këtij trajtimi. Çështja e parë vllazëri nderuar, morali i parë, edukata e parë, të cilën besimtari duhet me pas në të folurit e tij është se duhet më ju fol njerëzve në ato që e kuptojnë ata, e jo në ato që e din ti. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Njerëzve kur të komunikojsh me ta, duhet më mundu me ja shpjegu edhe me kuptu qysh e kupton ai, jo qysh e din ti. Se njerëzit janë tabakat, njerëzit janë shtresat ndryshme. Shpeshherë nuk arrin me e perceptu dhe nuk arrin me kuptu ato që ti e thu. Për ata që ka thonë Aliu radiallahu anhu. Aliu radiallahu anhu ka thonë, haddithun nase bi qadri uqulihim. Ka thonë falju njerëzve në shkallë, në bazën e asaj që ata e kuptojnë. Ka thonë, e të ridune e ju këtë dhibë Allahu wa Rasule, ka thonë, apo dëni, mja u përgënjështru Allahun dhe pejgamberin e tina. Për ata, shpesh herë, a gjamilaku i shumë prej vllaznive, po mendoj prej xhamatlive, është se e kanini temë dikun atje, edhe shkon të njëjtën temë do me transmetua dikun tjetër atje. Ai s'ka, domethënë ai se ka fillu hala edukimin e tij. Ai hala në shkollë matol. Ai hala nuk e kupton çka është Kurani, se kupton çka është hadithi, s'kupton çka janë shkencat islame, nuk kupton namin e punëve, apo thën, tash ti shkon një jep një informacion që e keni ti mas 10 vjetë edukim, mas 10 vjetë mësim, e pastaj kjo çka shkakton? Shkakton trubullim, edhe shkakton keq kuptim dhe mos kuptim tek ai i cili ju ka drejtu. Për ata vëllezër do të shoqë për shembull dallimi i madh mes po mendoj besimtarëve edhe po mendoj për shembull politikajve. Në politikë çka është për shembull çka është aftësi? Politika është aftësi me arrit më fol njerëzve pa të marrë vesh ata.
Do të del flet sot dushti, edhe në fund ata s'kan marrë vesh kur gjë. Përdor terma të caktuara, përdor terminologji të caktuara, e të cilën njerëz nuk e marrin vesh, ama të kthyerin seri. Në fe është e kundërta. Besimtari duhet më fol njerëzve atyre që bisedon me ta, me ato që ata e kuptojnë. Me zbrit në nivelin e ty. Kjo kallëzon thjeshtësi. Kjo kallëzon afërsi. Kjo kallëzon thjeshtësi dhe kallëzon afërsi. Edhe kallëzon se ti kur i flet dikujna nuk je tu bën mendjemasi ndaj tina. Se shpeshherë vllaznia secilin në profesionin e tina. Secilin profesionin e tina, me arë një mjek që të me të fol me terminologji të mjekësisë, të veçjet të e këshyra, vakja sanë së të thonë. Ama zmadhimi i diturisë të ti në bazë të terminologjisë. Dhe kjo nuk është rrallë herë për darë për njerëzve. Andaj besimtari duhet me e kuptu se na kem obligim me u marrë vesh njënë me tjetrin. Që kjo është qëllimi jetës, që kjo është qëllimi që Allah subhanahu wa taala na ka dhënë gjuhën dhe na ka mundsu me komuniku njëri me tjetrin, me u marrë vesh thjesht. Nuk jemi në pozicion të po janë vende të caktuara atje në shkollë, ku po dion në vende të caktuara ku njëri e mëson edhe ngrit, ama në rrafshin e komunikimit të përgjithshëm edhe të moralit ton, falë njerëzve Allah me ato që e marrin vesh, nga se secili pejgamber ka ardhur te populli tyne me gjuhën e vet. Dhe ju ka fol me gjuhën e vet, që ata me kuptu edhe ata me e marr vesh. E dyta dua vëllazër, prej edukatës së gjuhës, moralit gjuhës, është që besimtari me e kuptu se gjuha është e shtrejtë dhe وَمَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Nuk shqipton njëri një fjalë përveç se do ta ketë llogarin, edhe do të merret në përgjegjësi për ta. Andaj nis pe kësaj, besimtari mundohet maksimalisht që në ditën e gjykimit me pas sa më pak punë me dhë llogari. Sa më pak. E qysh i bjen kjo punë? Lën. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut." Ai i cili beson Allahun dhe ditën e gjykimit, ka thënë pejgamberi le të flet mirë ose le të hesht. Fol mirë, drejton njerëzve, kry punë, kry pozicione, ose hesht. Për ata rrallë herë njëri pendohet pse s'ka fol. A që shto? Rrallë herë apëtën. Edhe mu pendu të bjen py pak që të edhe kalën e punë. Ama pendimi pse ka fol, or baje gjima i rona, apëtën. Për ata syje, shqiptimi i secilës fjalë do të jetë në peshore, në peshorën e llogarisë në ditën e gjykimit, andaj heshtja në shumicën e rasteve është shumë më mirë se sa të folët. Andaj e ka kushtëzu të folurit e mirë apo heshtin domthonë, ose fol mirë fiton sevap, ose hesht, edhe në këto është shpëtimi i njeriu. Vim pastaj te një edukat tjetër ose te një mekanizëm jashtëzakonisht të rëndësishëm vëllazërin nderuar që e ka lehtësuar këtë din, edhe ka lehtësuar Allahu subhanahu wa taala për robët e tij, ajo është mundësia e madhe e shpërblimeve përmes fjalëve të mira. Do të el kalimatu tayyiba sadaqa. Munau me dho parë ski. Apo munau është me një mu fizikisht dikuj ski. Munau anej ski. E tash amete pas sevape, jo ka mundësi për sevape shumë. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ittaqun nar walau bi shakki tamr. Ka thënë keni ruani ju zjarrit të xhehenamit. Do të largoni nga zjarri i xhehenamit. Ka thënë pejgamberi sa edhe në qoftë se kjo rujtje për zjarrit të xhehenamit është një gjys hurme. Pra ta vllazni, mos i neglizhoni punët e mira. Me thot diku jepen një hurme sadaka, thot ai burr një hurme. S'po flasim për më shumë. Ama me gjys. Ka thonë se me gjys hurme ruju, me gjys hurme apo thon. Keni frikë ose runi zjarrit të xhenemit, bani distancë mes juve dhe zjarrit të xhenemit, ka thonë edhe nëse me një gjys hurme. Faman lam yajid. Shëpëja më thonë, po se të kanë zitë, ka kallzuar edhe përgjigjet e pyetjeve që vijnë për njerëzve. Ka thonë, e ai i cili nuk ka, s'ka. Tash të na është dallim i madh prej aty në që janë ka para neve. Të na sot rrallë kush nuk e ka, po më tonë që ka punë. A më në kotë pejga me sëmë, e dim edhe ka pas, do më në rastet në më vlezër, që në gjysur me se kanë pas.
S'ka pasur në gjysmë, ka ardhur një grua te pejgamberi sa e ka dal Aisha radiallahu anha. Edhe ka ardhur me dy vajzat e veta, edhe ka ardhur me kërku diçka. Ka ardhur, ka hyrë Aisha në shtëpinë e vet, apo tonë s'ka gjetë kërkon në shtëpinë e pejgamberit sa. S'ka gjetë kur gjë. Edhe në fund dikun i ka gjetë 3 hurme. Edhe ja ka dhënë. Thot, ja ka marrë nëna dhe ja ka do dy vajza të veta, do të ka një i ka met. Thot, hala pa e bogati këto që me hongër apo pëtën, ajo fëmija i kanë hongër. Do të vajzat e kanë hongër. E ka marrë pastaj edhe tretën, edhe ka do dhe ja u ka nda të dy vajzave. Pastaj ka tregu pejgamberi ta ka thonë, nuk kujdeset kush për vajzat ose në rast të tillë përveç Allahu subhanahu wa taala do t'i jep xhenetin. Shahid për këtij rasti është se kanë ndodhur domosdoshmë, kanë pas ata, domosdoshmë sahabët edhe në qita, për ata pejgamberi ka zbrit deri në këtë nivel. Dhe me tregu se Allahu subhanahu wa taala ta vlerëson edhe nëse në gjys hurme. Na sot me dho dikujt na pak diçka po të i burr. Apo? Allahu subhanahu wa taala e merr pejtë në gjys hurme. Pastaj ka thonë më ai i cili nuk ka do të mrin puna dhe çakaç, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam fa bi kalimati tayyiba. Ka thonë jep sadaka, let shpërndon sadaka me fjalë e mira. Fjalë të mirë. E fjalë të mira, ki mundsi me fol? A ka mundsi dikush mos me fol fjalë të mirë? Po, Allah ka herë apo ka herë ma let njëri ku me ditë sa jep ndoshta se sa. Ai boran brenda. Përdorimi i tretë i gjuhës në vëllezër, nevoja e tretë e jona e përdorimit të saktë të gjuhës është ajo që zakonisht ose fatkeqësisht në kohë të caktuar rritet pak më shumë, në kohë të caktuar vjen pak më shumë, është largimi nga polemikat. Largimi nga polemikat. Sot njerëz debatojnë me orë të tëra për sanet kota. Sanet kota. Prej çështjeve të dunjas atje, punëve të thjeshta deri te punë të fesë. Ktheu tash merret që të njëjtën apo kupton, kthej në rrafshin ton. Apo kupton, po mendoj në mesin e polemika kur bën polemikat për fe. Ku secilit ja mërmendja se është ja qit gurin asaj pune. E është apo kupton, ai se tjetër kush si ka rasë mesele kërkosh deri në fund. E kalim kuhe, nga se polemika rrallë herë polemika del në fund me të dy të knaqën. Rrallë apo dhe. Ose ka me dalë me një haset ma shumë, ose ka me dalë me një zili ma shumë, ose ka me dalë me orrejtje pak ma të madhe, kështu me rrallë. Pa ata shqyqë pejgamberin ku e ka ngrit pazarin vllaznit në kësaj pune. Apo thon, vallahi është mrekulli e madhe. Ka thënë pejgamberi, "Ana za'imun bi baytin fi rabtil janna." Ka thënë pejgamberi, "Unë jam garantues i një shtëpie në xhenet për kanë ai i cili e lën polemiken edhe në qoftë se ka mirë. Edhe në qoftë se do të ki mirë. Amo kur të shish se ka nisaj mu dhejze, mu sarakuqa, po pëtën të vanë e vla, pëtën hec. Edhe tërheket, edhe lëmë. Kjo është kursimi madhe i gjuhës. Kursimi madhe i të folërit. Edhe një kësështë është kursimi madhe i zemrës edhe i ndjenjave të brendshme që besimtari ka, po pëtën. Andaj, gjithmonë, le të kujtohet tash e mas, gjithmonë, po pëtën, sa pejgamberi ka premtu shpinë xhenet për ata të cilët i lanë polemikat e të cilat nuk dalin me rezultate, se zakonisht vllazni, sidomos në aspektin e fesë, krejt polemikat që i bajnë, sidomos xhamati që i bën mes veti, asnjëri nuk i bën me dije. Nuk i bën me dije vëlla, se nuk din. S'din vallahi apo vetëm pasha Zotin nuk din. Mati një herë apo mati i ka këvar punë, çfarë kur u ktheva, janë kodë i dhoshin zaval Kozafart. Tash vëlla, çysh po jo që ke punë, tash vëlla, çysh me debatuone me ty? Qysh me diskutuone me ty? As e din gjuhën e Kuranit, as e din hadithe, as nuk din as një shkencë. Të fesë nuk e din, qysh me debatu me ty? Japin zavale. Andaj është kursimi i madh i gjuhës, nëse se besimtari e kursen veten e tij. Gjithashtu prej mësimeve
ose prej përdorimit të saktë të gjuhës për me të arrit me i thith frytet e saj dhe të mirat e saj, është që besimtari mos më ngut gjatë foljurit. Kur të flet me dikan, sidomos kur ka tema të caktuara që duhet me i trajtu, edhe duhet me i fol ashtu siç duhet, mos më ngut dhe me pas qetësinë në të folën. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot Aisha radhiyallahu anha, thot ka fol edhe fjalët e tij, domthon kur i ka fol të domethënë të ngadalshme. Jo edhe derisa të çesh një fjalë me prit një javë, ama me edukat gjatë folurit, jo të folur të shpejt, që te i kalon edhe s'ka mundësi me kap ai që po i drejtohesh, edhe jo kundërta me emërzit tjetrin derisa të çesh derisa të nxjerrsh një fjalë. Mirë po, të folur përmes të cilit arrin kuptimi i atij të cilët ti e drejtu, thot Aisha radhiyallahu anha, thot an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuhaddith hadithan law add al-aad, thot al-aad la ahsa, thot ka fol pejgamberi sa fjalë të cilat nëse je mundu me numëruja ke numëru, do thot prej nga të folurt e qetë të cilën ai ka pas. Gjithashtu prej shfrytëzimit të saktë të gjuhës për me arrit me i fitu të mirat e saj dhe me u bë sebeb për me na ofru në xhenet të Allahu subhanahu wa taala, është që besimtari mos me ngrit zamin gjatë të folurt e gjatë komunikimit. Me pas një tempo të zakonshëm çfarë përdoret në popull. E kjo dallon, domethënë dikon flasin njerëz pak më shumë, dikon flasin pak më pak, po për shembull me bë me shkuna me tonin ton atje ka Indonezia, Malezia, thonë çka ka kiniri, apo ata që ashtu qetë janë përgjithësisht si popull, për shembull janë qetë, janë tu sinin kanë tu me zot ma tu fol as kur gjë. Ata më kujtohet një herë gjatë haxhit, ata si popull apo thonë, më kujtohet kanë pas me lshu ata hotelin në Medinë, komplet një hotel, do të thoj ka pas një gat 1000 vetëve, edhe ata kanë pas me dal para dite, kanë pas me rregullu dhomat, mas dite kanë pas me ardh haxhit ton, do të Kosovës. Edhe na ishim me ata udhëhecat, do përgatitjen e dhoma kështu me radhë, o vëlla po thon, than kanë me dal, na tash tu e paramendu me këta tund. Tham këtu tash ku më di çka ka më bë. Wallahi vllazni apo thon. 1000 vet pe hotelit kanë dal. Në zot vetëm as nuk di kur dolen, as kur u përgatiten, as kur i nxjerrën çantat poshtë. Shkuan ata. Erdhën tund. O zot. O zot. I thëshë më haxhi, merret që shkon në dhumë, se çantat vijnë pak më vonë. Të shkon në dhumë rahato, çantat i vijnë ata nëpër korridore, dilni merrni hajzë. E të shprazën aty çantat. Zakonisht, jo, zakonshme, po do të thon krahasim me ata, e të mosh ai holli i hotelit, more s'ke shans më dal kush për mi çanta. E bërtime piskame. Ata po jam na kam thënë, prej edukatës së të folurit është që njëri mos me ngrit zanin. Pra ata kanë thonë apo ngritja e zanit para atij të cilit i flet është në çmim, edhe është mos konsiderat. Allah subhanahu wa taala thotë waqdud min sautik inna ankara al-aswat li sawt al-hamir, ka thonë zbot në zanin ose nxjerr në zanin e qetë, ka thonë zani më i trishtueshëm ose më i palakmueshëm zani i gomarit. Gjithashtu prej edukatës të folët ose përdorimit të saktë të gjuhës është që njëri me kanë mesatar në të folurit e tij. Jo me fol, pa nal kurr, po dhe jo njëri mos me ani zonin kurr. Me kanë domon njëri kushtimisht pa tham në soza të normales në komunikimin e tij me njerëz. Këto janë qysh me përdor. Atë tash të gjana të cilat nuk ban me i përdor. Do gjuha nuk guxon ose të folurit nuk ban me kon pjesë e të folurit e të njerit. E parat në vëllezër, edhe di mira apo mendoj se e këtu sidomos kjo pjesa tjetër gati secila prej tyre është temë në vete që është ish dashur me u debatu ose ish dashur me u diskutu mirë, po për shkak të lëshmërisë së temës, edhe për shkak se ndoshta na jep një vjet veç në moralin e të folët, do t'i përmendim si shpejt.
Puna e parë që besimtari duhet me e largu nga të folërit e tij është gibeti. Në gibeti, çka gibeti është me e përmend për besimtarin ato kur nuk është ai prezent, ato që ai nuk ka qef mja përmend. A kuptum? Do të me përmend për besimtarin, jo në prezencën e tij, ato që ai nuk ka qef, ato që ai nuk ka qef me përmend. Këtu kemi ajetet shumëta dhe hadithe, po thamë është temë e madhe, është megi problematike e madhe e besimtarëve, mirë po është rrezik i madh që përdorimi i gibetit njërin me e lanë bajeg i keq për shkak të marrjes së sevapit ose shpërblimit në ditën e gjykimit, e nuk ka ndonjë shembull më të trishtueshëm se sa shembulli që Allah subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an për gibetin. Kan yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. A ka qef dikush për ju me hangër mishin e Allahut vetë vdekun? Kam pa dyshim se këto e urrejni edhe nuk e keni qef, nuk e keni qef asnjë. Gjithashtu prej gjanave që besimtari nuk ban me pas në të folurit e tij është me fol keqkatnin. Keqkatnin, do të thënë, post. Keqkatnin prej njerëzve, prej hallkut e bardh të tjerë. Pse është ndaluar me kjo? Nga se në mesin e llafeve edhe të fjalëve të njerëzve ka gjithmonë ka me pas të sakta dhe ka me pas të pasakta. Apo? Atëherë kur ti i bardh krejt çka flasin ata, njëri detyrimisht ka me bardh edhe ato që nuk është e saktë, domethënë ka me fulte ato që është gënjeshtër. Ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, kafa bil mar'i kadiban ay yuhadditha bi kulli ma sami', mjafton për besimtarin ose për njërin gënjeshtra nëse se flet krejt ato që e ndëgjon, do të keq katnin ai ka me fol. Gjithashtu prej gjanave që nuk guxon me kanë pjesë e gjuhës ose të folurit të besimtarit është rana. Rana vazhdim. Adin dëshish si të thosh ran vllau, adin hiç s'ka nevojë gati me fol magat. Edhe pse fatkeqësisht domethënë është nga përdorimi i tepërt i saj shpesh herë bëhet një farlloj shkencë në veti. Filane moj. Ku më ditë sa punë të kyna më kërkosh se merr vesh. Pejgamberi sa më dënë do vëllazër se kur i ka përmend për gjunohet të mëdha, të fillu për shirkut, e ata këto kur i ka përmend, u kanë i shtrim. Edhe kur ka thonë, dëni me ju kallëzu, si me thonë apëton, për kulmin e këtë këtyne të këshijave, u kanë i shtrim edhe u qu, që i bjena apëton, se gjdo levizje në të foljet e pejgamberit ka pas kuptim edhe ka pas mana, se ka thonë këtë. Ka mujtë edhe këto bashkë me tjerat me thonë, a më kom pak si i shtrim pejgamberit edhe u qu, ull. Edhe ja ka njësa pëtën me thonë. Ela wa hua kaulu zura pëtën. Dëshmia rrajshme, fjala rrajshme pëtën. Edhe ka përsërit, apo pëtën, deri sa, kanë thonë sahabët, ja lejte hu se këta pëtën, a të kesh më nalë. Po ku banë më muslimonë me rrajt, subhanallahu. Ku guxon muslimonë me rrajt? E sidomos kur është në raport me punën e Allah. Në raportet me tjerët. Në besnikëri. Pasha Allah në Allah një vëllën. Se na menojmë si me rrajt turfit, rranë është për shembull apo kur i thuti ku i ka me ta kryq atë punën se ja kryen. E ti paraprakisht e din ose s'din mi kry. Wallahi ju betohen në Allahun. Para do dite. Mu kanë ku një besimtar për një tjetër, abdën. E kësh marrë me ja kry dë punë, Allah s'ja ka kry. Tha o vëlla, pse më ka rrajt? Pasha Allah në vëllazni, mi ani shqetësimin e ti, edhe mi ani namen e ti kur i dilke. Nama. E ti kur i dilke, pasha Allah në thësha, o zëtë, abutën, muskofsha në kur të ati tjetërit. Së është pun djenja,
o punë planifikimi, o punë rregullimi, o punë thuj s'di o vëlla, thuj s'moj. Ka që vëlla thjesht ose e punë. Apo veç lakmis do të më thonë ju. Këshmo vëlla ja pëtën një objekt ja këshu, pasht ja këshu. Pasht ja këshu vëlla pëtën. Le mos po flasim për vonim, po flasim për që pastaj mos puna e tij e ka bën që ky me pas domethënë teselsul, me pas zinxhir të dështimeve. Kush e paguon fakturën e saj? Po nuk dita, po le vëlla pëtën. Kush ka thonë mi marr? Pa ata dëshmia rajshme është me thot dies pa ditë. A thot dikush sa të s'di? Në punë, merë radikan, sidomos, kjo pjesë është bëjë e rëndësishme. A thot sa dikush s'di? Jo, vëlla, s'di, farë ku ka s'di. Di unë e a më në krynë po më në qëshja? A në planë se ka atje. E kjo pastaj shkakton humbje të bereqetit, wallahi humbje të bereqetit, pasha zotën e vazhdim pëtën. Për këto do gjithmonë ka gjana të cilat ju flasun me libra dhe me ndëgjim, ka punë tjera që ju flasun me dëshmi. Wallahi njëri që i ka dështu, ose ka dështu në shumë punë. Wallahi pëtën, unë mendoja pëtën se sebepi kryesor është rana. Rana me njerëz vëlla. E ka rajt ato, pëtën, në nam dikush ta qenë, pëtën, që ka thë bëja nësë më runo, do sa ati cilët e është bë zullum. Se mes ti dhe Allah nuk ka perde. S'ka perde. Pa ata vëllezër ndërua, pëtën, rana nuk guxon me ko pjesë, pa ata i ka thë bëja nësëm. Ka ja Rasulullah, ka një transmitim. A ban be pëtën dë punë të këqia muslimani, ka thë ban. Ka thonë, a mundet me ndodhë me vjetë muslimani, ka thonë ndodhë. Në ku krize vëlla, ku telashe, ku spruve, ka thonë, a banë zina muslimani, ka thonë banë. Do mundet me ra dhaja, pëtën. E kam përmen dë punë, ka thonë, a ranë muslimani, që ku përme se më thonë, s'ranë muslimani. S'ranë vëlla muslimani, këza dë punë tjera mundet me i bon, jo që janë të ju me ato. A më maleta, pëtën, a më të rana i ka këput. I ka këput punda, pëtën. Ata është fatkeqësi e madhe, wallahi fatkeqësi e madhe, pëtën. E njerit, pëtën, që me ranë, kalon punë keq, ka prish pazar atje, ka prish familje, ka prish projekte, ka prish punë të mëdhaja, ka prish nësa, ose të vogla, pa marrë parasysh, ama ka prish në ndjenja të tjerve. Edhe pastaj pret me pas bereqet, pret me pas rati kur. Ata, ai i cili e thot vërtetën, ai ka mu djeg njëherë veç, ka mu tut njëherë, në kohën kërë thot vërtetën. Ama ai që rana, të njëtën ka mi bajt pasojat e saj. E sidomos kur mbi ranën e ti ndërtohen punë, ndërtohen raporte, ndërtohen projekte, ndërtohen punë caktume. Ata ka thonë, rana, ka thonë, innel ajet e l-munafike thalatha, shajet e munafikit ka thonë janë 3. Të parën për tyne që ka përmend, për jo ka thonë, edhe hadeth këdheb, kur flet rana u tënë. Allah vazhnia u tënë, plët punë, ose plët fjallë, që neve shpesher në u duken matrona. A din kështu për shembull në komunikim me njëri tjetrin, janë më të lehta se sa rana. Andaj, besimtarëve u tënë, nuk guxon me e pas në pjesën e tij ranën edhe gënjeshtën. Dhe e fundit më vëllazër prej punëve të moralit, të cilat besimtari duhet me u largu prej tyre në këtë rast, nëse dëshiron me pas moralin e mirë edhe don me u eduku me edukatën islame, është shëqen edhe ku ka shku Islami vëllaznia, në rujtjen e ndjenjave. Edhe kjo, po mendoj, kjo është pjesë jashtëzakonisht me rëndësi vëllaznia. O vëllazni, kjo fe nuk ka ardhur që ti, me kon rahat, mu knaq, e me veprimin tan me i dëmtu tjertë. Harro këtë pjesë. A është e qartë? Nuk ka ardhur feja me ndreq individin veç. Ai personalisht me kondi mirë edhe mu kry muhabeti. Islami ka ardhur me ndreq shoqërinë. Andaj ai i cili menon veç për veti, e që fatkeqësisht kjo është shumë e përhapur te na.
Do thot nuk kemi arrit na që përmes kësaj feje me e bart dhe me e nxjerr dhe me e largu dhe me e shtri bukurinë e saj, rahmetin e saj, mirësinë e saj edhe të tjerët. Nga se kreç ka na intereson jena na vet. Unë jam mirë, po që ke punë që ti të e bën, po thon, a din që ka pasoja apo po unë jam mirë. Apo s'ka mundsi. Për ata shiqeni, unë mendoj vazhdim derum, vetë qita me përmend, për këtë moralit të gjuhës, edhe të sjelljes, edhe të moralit besimtarit kesh me mjaftu. Ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam. Ka thonë, idha kuntum thalathan, fala yatanaja ithnani dun al-akhar. Ka thonë, qoftë se janë 3 vetë, ose në qoftë se jeni 3 vetë, ka thonë, ndalohet, është ndalume 2 vetë me fol njëri me tjetrin vesh, mos me një ky i treti. Pse? Se të flasin ata 2 mes veti. Çai bjen? Ku ka me shku menja këtij tjetrit? S'ka ku me shku dikun tjetër pos që ata janë të fol për ta. Ata hiç nashta sen të fol. Amo veç me rujt në ndjenjen e tij, që ai mos mundi keq, mos mundi inferior, mos mundi me pas mendim të keq pastaj e ka ndalu do thotë Islami që dikush me fol 2 vet në prezencën e tretit, ata me fol njëri me tjetrin. Paramendoj çështu me pas na dert njëri tjetrin. Çështu me pas gajë njëri tjetrin. Çështu me pas dert edhe ndjenjat e tjetrit. Lemo ma shumë, po edhe ndjenjat e tjetrit. Ai që shponihet. Ai që shponihet të vllapta, jo veç unë, po edhe ai që shponihet. Me çet punë që unë përbaj, ai çka ka me babën tonë. Me çet punë, atë ai që reflekton, te ai që duket, te ai çka bëhet e kështu me radhë tonë. Andaj në qoftë se kësisoj është në prezencën e tij me fol, ndoshta hiç si të fol për atë, paramendoni me fol mbrapa shpine, paramendoni me bakurdha, paramendoni me poshpivje, paramendoni punë tjera që zakonisht njerëzit e bajnë. Andaj me këto 2, domthonë gjëra të cilat duhet me largu pe vetes tonë, po e përmbyllim domthonë përdorimin e gjuhës ose përdorimin e saktë të gjuhës, kush don me përdor për më ofru edhe për me ndihmu në ofrimin e tij tek xheneti Allahut subhanahu wa taala, pra me pas ndihmës në shumë prej punëve, me pas gjuhën. Mbetet domthonë me lejen e Allahut subhanahu wa taala tema e fundit e përdorimit të gjuhës, ajo është përdorimi i gjuhës domthonë me dhikr edhe me përmendjen e Allahut, kjo do të jetë temë e veçantë përmes së cilës besimtari ofrohet Allahu subhanahu wa taala. Elu Zotin xhalla shanuhu të na mësoj të kemi dobi nga e cilën e dëgjojmë dhe të na bëj prej atyre të cilët e pasojnë pastaj me punë edhe me vepra të mira. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiru innahu huwa tawwabur rahim. هي جنة طاب وطاب نعيمها